Pra na infrasi është fakt, është fakt. U smur dhe humbi jetën në atë skenë si rezultat i ftonës që nuk e ndali dot që të vazhdonte dhe të rrinte atje dhe e thonë gjithë. Po, prezentoj, është një ato, nëse kush është ky, tha ky. Po, kush është ky? Samiu është. Po, Samiu. Ke rap dyrin, po, ai është ke pjesa e emisionit Portokalli. Dhe të tjerë dhe të tjerë. Këta njerëz shkruan vetë, publikisht, një peticion. Ku me nënqeshjen, ja dhe mustaqet, që sjellin zërin nga sheshi, i ke dhënë para. Pra, në këtë vënd, blihet gjithkush, sa do që të ke dhënë për këtë vënd. Në këtë vënd, korruptohet gjithkush, edhe në qëse quhet Robert Ndrenika, por vetëm Luli dhe Monika janë aty për të luftuar të gjithve dhe për të pastruar Shqipërinë nga korrupsioni, së bashku me dramaturgun Plak dhe me komedianin në zyrën e presidencës. Këta janë ata të vërtetët. Këta janë ata që duan t'ju shpëtojnë në popull nga ne, Jack Pierce-it, kriminelët, mafiozët, njerëzit e Sarajeve. T'kesh një shtëpi që ndërton vetë, se kështu ta ka qefi, me një formë që sërsh si tjera, në një katund, dhe t'jesh i rrethuar nga të tjerë, komshi, me shtëpi me 2, e me 3, e me 4 katër, je në Sarajet e krimit, kurse të shplash teatrin nga lartë poshtë dhe nga poshtë lartë, sa në brek, e sa në kodër, e sa në qytet, në shtëpi që nuk numërohen, je në barikadën e rezistencës, e qëndresës, e një luftë finale, e revolucionit, e të gjitha këtyre. Dhe prandaj, është shumë e thjeshtë njerëz, shifini, dhe thoni, ky që flet, kush është? Se dakord, teatrin e duam, nuk mund të them. Larkë qoftë mendoj unë që plaku digital që mbush me banderolën e ti digitale të gjithë rjetin nuk e do teatrin. A ishtë një dramaturg i lindur. Larkë qoftë të themun që nuk e do Lulzim Basha teatrin. A ishtë një artist i lindur. Një aktor që i është huazuar politikës për t'i dhënë asaj shpirtin shekspirian. Themun që nuk do teatrin i Rimeta. Si mund të them? Si mund të them këtë? A i është gati të vendos balin e ti mbi kushtetutën dhe të bëhet njëshme me atë shqiponjën që është në atë kopertinën e kushtetutës dhe të shfaqet papritur pakutuar në një martë lartë duke u parashituar me çimpekën si çantë në krah për të na uturur dhe për të na ngrënë mëlçin të gjithve. Pse? Për teatrin, pa tjetër, për Shakespeare-in, për Molière-in, pa tjetër dhe për Voltaire-in, për Voltaire-i është i Monikës. Monika është me Voltaire. Lëre pastaj një budin e madhe dhe një budin e vogël. Aktor që mbasi mbajnë fjalimin, turën të përqafojnë artistin, Lulin. Këta janë të pavarur, këta vinë në emër të shoqërisë, këta janë qytetaria e ngritur kundër diktaturës, këta duan të shëmbin regjimin dhe mbajnë fjalimin dhe për herë të parë është e vërtetë, kanë emocion. Se për i shef Lulli. Budina i mafë. Unë jam në shtetas italian. Unë nuk e njohë si shtetas italian. E njohë si autor rolesh në filmë realizm socialist. Role dytësore përgjithsisht. Se ishte njëri i mirë dhe ishte shumë komunist. Por në drejtë dhe ti, komunist ishte dhe Saliu. Në drejtë dhe ti. Por këta të gjithë në fakt nuk ishin komunist. Këta bëni teatr në atë ko që të shfaqëshin pasaj si shpëtimtarët e Shqipërisë nga komunizmi. Dhe këta ishin të infiltruar, ishin futur në partinë e punës si diversant dhe falë aftësisë tyre aktoriale. Ata
kërkonin skenën. Nuk ishin skenën ato. Ajo ishte skena. Njëri merrte një rol, andej, që thoshte, shoku filan, gabova, por të gjithë gabojmë, dhe shoku filan i thoshte, këto nuk janë gabimet e një kuadri në rritje, po të një njeriu në rëndje. Dhe ai mendonte me vete, sa të ngrihemi të gjithë, ju shporim ju komunistëve, dhe unë s'kam ç'a bëj. Do jem këtu, të vazhdoj të bie si njeri, dhe nuk do rritem si kuadër, por ama vetëm kur të vi koha jonë. Koha jonë dhe Nikol Lesit të dytë, se i pari ishte një figurant i vogël tek gazeta e Leshës. Shkruante për rinin. Por dhe ai, shikon të këta, e thoshte, o Zot, po vjen dita Shakespeare-in, po vjen dita kur, o Zot. Nejse, këta në vërteta, dhe këto vlejnë për të thënë njënës dhe ai, shifin, kush janë? Kush janë, kush janë ta që flasë? Kush janë ta artistë që flasë? Qëra kanë dhënë këtane? Qëra kanë dhënë këtane? Dhe, shqyrë që nuk që nevoja që ta këthenim në atë salë në spital. Se aty mund të shimë përbaluar koronën, por ose pacientë doja këshin ngrën veshin miu, se është ngrënja e veshit atje, vjenë si rezultat i bashkimit edhe të mive në revolt. Ku kishte për mijë të Tiranës më mirë se e Godinë.